potenciali botës digitale. Të gjitha aktivitetet të tua të preferuara, çdo moment në lundrim të lirë. Përjetoj të gjitha me cilësinë dhe shpejtësinë e vërtetë që vetëm interneti Tibo të ofron. Fuqia e fibrës optike vjen në dorën tënde me paketat e internetit për familje, me shpejtësi deri në 1000 megabit për sekond dhe asnjë limit konsumi. Tibo, cilësi për te limiteve.